Florin, po edhe Pollatica, edhe Kret Zelina. I falenderojmë gjithë mysafirte, jena drejt për drejt, ashtu jena i lidhën me kanalin TV Konaku në Diaspor, Slovaki, Chicago, edhe 160 kanale drejt për drejt që janë në për Evropë, por ju lëshiroj gjithve që të kaloni mirë në vitin 2024, se fillimi vitit fillon në palatin si pari konak në vitin 2024 të kafe të uki, ashtu pranari Agim Avdiu për Agimin i Kratokitjet for për Agimin. Ashtu Palatica si vjetë e thën rekordin, ashtu në fillim të vitit edhe ditën e gjumoj jemi të Jetmiri, Jetmiri një sori, kafe mili ko e këtu në Palatinë. Ditën e gjumoa prapë vazhdojmë me konak, por sante do e kolin ashtu si që ka rendi me folklor grupin muzikor konaku, kush ka dëshirë drejt për drejt mundet vije mare pjesë, ashtu edhe na filloj me programin muzikor me artistat, inshallah do kalim bukur me gjithë edhe do me nderojnë këto fshatarë dhe bashkëtarë liston. Edhe diasporës i përshëndesin dhe për dhe mërgjimtore. Joy.
Вот диаспора начала начинать жить на новое. Мужское и микрофоновое, то зависит. Oh,
هيدا هيدا خنوكو دميان سكوتر إبراهيم هيدا كتير من دلوقتي كان بصدر Oh, I didn't do that.
هذا هو المكان الذي يجعل هذا هو المكان الذي Thank you.
çiftli kasamin apo? Edhe një herë dasi kom. Ministri I Lëndër për çiftli kasamin. Hajde, po si ta herë 85 vjeçor një dorë tërkitje për zotin e tij. Ministri I Lëndër shumë I tharë. Hajde, çohate, hajde, çohate, hajde, bosi na dorë.
Me kumë, kumë në të zirë. Arvin Baba! Hajde!
Hajde, ko škola nije, tu kto jam, kret, slabo je, sam po svi. Ti maj kise pa to, da ko... Slovaki Sheval Saiti. Kjo është drejtori general. Konoku të vë konoku në diaspor Slovaki, të vë konoku si që thash diaspor në Chicago, edhe që thash në Shkup, mëndej në është edhe në Tetov nga Treboshi. Treboshi edhe Palatica janë këto kueshi. E falenderojmë shumë që merë pjesë, pak të shumë kamerën si të mundet ka Sheval Saiti. Drejtori general, hajde një gazetina, ashtu i për cilë 170 kanale drejt për drejt, ashtu nga Kafe Uki, drejt për drejt nga diaspora. E falenderojm shumë për letin, apo drejt për drejt që i shumë këto konaket, na së shpejti edhe në Shkup dhe të hapim televizori. Hajde, vazhdojmë për diasporën pak për Shevalin. Go,
Hey.
I
Yeah.
drejko kitje përkës Dina shumë Përndalën gjith Thret prizreni mori shkodër Pa endrojë Endrojëm Ti fa që ku që e koni thret prizreni Na murën u rrimi po qatë Po te kom pregatit për nomin me fa që ku që Edhe më ndela shpim për agën për rreth bardorit Për agën Fred Prezreni mori shkodër për Lallën Gjev Hajde, jam ashtë java Hajde Lallën Gjev, ko e këtë dhe dhe kërkite për Lallën Gjev Drejt për drejt të transmitim të Vukonaku Slovakia Edhe Ashtu? A da, ta përdemi qëtër, basi, zekë Pjaku e di, mërë e qëtë pjaku Jo, shkojnë me tret prizreni E kanë të shiren tret prizreni, hajt 15 vjetë të ndek prizreni Ani, kada, kada Aha, në uki, a pajnë, u uki Aja, dhe vizhe dole, hajt Dhe të gjuhu, shko Edhe njëherë për pranorin Agim Abdiu, respekt kafe të uki shalti Polatic e hapë emisionin e Konakut 2024. Programin e hapë në shaltin Polatic të kafe të uki Abdia i pari 2024 në vdovazhdim. Ashtu në Nova Sel, apet vim Polatic edhe me rafë. Isha la zanë shpa. Mani, pravja se në të në rohë. Jo, si këndu të në rohë? Me të këndu në rohë. Mas për të dhimi ti, se dhe vërdari, të më ka pak vjek lë ka vërdari. Ja të rovajti. Hajde, hajde fillojnë për ljore. Ja në nëzirë. Thank you.
I'm
هايدي باسي تاهير تاهير سينامين هايدي هاي تاهير سينامين ما سنه داشين باك سنه دا بشين هذا پر پرنوري نيوك شو باسي تاهير سپيسيال تاهير سينامين هايدي رابسودي مي مشور نك جيت تروي تونا رسپكت پر زبين تاهير سپيسيال Yeah.
i trojeve shqiptare më i mësuar, zotrin Tahir Seferi, shkojnë për babën Bektesh. Ajë, babën Bektesh! Qëka i po i thot Dema Kadris? Ajë të shumë që i ka thonë. Vetëm për babën Bektesh. A vole ka ndu e drejt që i ka thonë, a? Extra! Extra!
ekstra. Shoshnia për shefin e kafes Agimi. Amore Agimi nonës. Kiko qi. Qoj, qoj. A ka kojnë në shë? Hajde një dorë të pitje për shefin. Hajde, kushje. Hajde të allahë për kafen për shefin. Kafe të uki, special për shefin. E kone shohë më hajtje, o mëre pasinje, o mëre pasinje. E sot e kena në shohë, hajtë të pasinje. Hajtë të hajtë? Hey, hey, hey.
Konokush
Kush ka do shirë, darës ma, henge si me ti.